Ashtu si çdo vit tjetër, festa e Krishtlindjes është pritur me atmosferë festive në komunën e Bushatit nga besimtarët katolik. Si në mbar globin, festa e Krishtlindjes është kremtuar në meshën e shenjtë të mbajtur në gjitha kishat e komunës, ku besimtarët janë lutur Zotit për këtë ditë shënuar në lindjen e Krishtit. Kryetari i komunës së Bushatit, Zefila, prezent në këtë ditë shënuar, ka qenë pranë vëllezërve të Nën Terezës, të cilët shërbejnë prej kohësh në territorin e komunës Bushat, ku ka dhënë edhe urimin për të gjithë besimtarët. Unë du të urej gjithë besimtarëve katolikë gëzuar dhe për shëmbët Krishtlindjen, është dita e shpresës, ne zgjollëm sot për të bërë një vizitë bashkë me stafin tonë tek vëllezërit e Nën Terezës, që me të vërtetë meritojnë shumë, me qenë se këtu kanë dhe një qendër sociale, ku strehohen shumë njerëz në nevojë, jo vetëm nga Bushati Shkodra, por nga e gjithë Shqipëria. Unë du t'i uroj gjithë të smurve një shërim sa më shpejt, me qëllim që të kthehen sa më parë pranë familjes tyre. Gjithashtu një urim të veçantë duhet ta bëj për misionarët e Nën Terezës, me qenë se është i vetmi mision në Shqipëri me vëllezërit e Nën Terezës në Bushat. Përveç urimit për Krishtlindje, mesazhet e ndërsjelltat për cella kanë qenë harmonia, paqja dhe begatia për gjithë popullin, si simbol i kësaj feste të rëndësishme për mbar besimtarët e krishterë.